Pas dy barazimeve kundër Armenisë dhe Islandës, ndeshja nesër me kundër Rumanisë mund të jetë kyçe për të shpresuar në kualifikim në kampionatin botëror. Seleksionues Kimilevski në preskonferencën zyrtare para ndeshjes me Rumaninë theksoi se kjo ndeshje ka rëndësinë e saj, por nuk është vendimtare. Vendimtare gjithmonë duhet të jetë ndeshja e fundit, por grupi është i bërë me reprezentacionet e barabarta dhe vërtet mendoj se në këtë grup nuk do të vendoset asgjë deri në ndeshjen e fundit, ndaj besoj se do të mbetemi konkurues deri në fund. Lojtarët jo vetëm që janë të motivuar, por tashmë kemi harruar atë ndeshje të fundit në Islandë, ndaj gjithë koncentrimi dhe motivi janë të drejtuar për ndeshjen e nesërme. Portieri Stole Dimitrievski ishte fajtor për njërin gol të Islandës, thasë reparti i mbrojtjes me vendosjen e duhur, dukshëm ka minimizuar rastet e sulmuesve kundërshtar. Unë mendoje për çdo ndeshje si në ndeshjet e mëparshme ashtu edhe kundër Rumanisë. Normalisht qëllimi im më mbetet që të mos më poshtem. Është e sigurt se në dy ndeshjet e fundit rastet e kundërshtarëve janë minimizuar maksimalisht. Kjo do të thotë se si ekip luajmë në defanziv mirë. Jemi të vendosur edhe pse kemi vetëm 2-3 stërvitje e kuptojmë idenë e shefit që kërkon nga ne. Ndeshja Maqedonia Veriut Rumani zhvillohet të mërkurën në arenën Todor Proeski në Shkup me fillim në orën 20:45.